parë. Në datë 23 shtator kundesit që i pjeve, që kemi ardhë, janë tre kurora, është Alili me Lumen, Arditi, ja kontakt, ja kanë dimu me një skuadrë fantastike që e ka ribërë, kujse nga e parë, si gjysma kështë e batuar komplet. Tu në të djatë të takojmë arkitektet që kanë punuar me shpinë, kemi super skuadrë gocash. Yes. Yeah. Kanë bërë një punë të shkëqyrë, si me qenë shpia tyre. Po e rindin me emergjencat edhe Fationi që ndjek zonën e deleguar. Halili është i zoti i shtëpisë. Ky kam mirë, po. Faleminderit. Xhavën e njeh. Faleminderit. Lumi është nona e madhe e shtëpisë. Dy djemt. Faleminderit. Dy nusat. Çuni Giants. Edhe ongjë të vetskë. Ku jeni ju? Po janë mbretit të shtëpisë. Ha? Ti e di. Ti jemi. Sa vjeqe? 4. 4, po ti sa vjeqe? Tërgoj që kësi e kemi të që kërmisit. Steve. Ja, tërgoj është ti? Po, kemi dhe qesin. Hajde. Po mëma do ta hapi. Bashk me të gjithi. Kryetar, djali madhë është dhe i mami i gjamis poshtë. Edhe do shfajsoj të sot është dhe gjumë. Kërgja i do vashkoj drejtoj lutjen e dori me mëma. Mirë, që ti pojmë gjitha punët, po s'kele punë papo. Një ke punë dhe Allahut, në ena Lego, punë dhe tjera. Punë të Robi. Hajde. Hajde, takë zvaj. Me djaftëm, me djaftëm. Pakëm do të marë të jemë papo. Falemderit. I beni dorën gjatë gjeti, të rëgojeni që kështë imi me mi. Sa bukur. Po me fritu me këte njerë, pas të e shumë gjithë dhonë. Po që e ka bukur shpia, ha? Ma e mirë se e li kishë. Pa bre. Hajde. Mirë se e. Shumë bukur, ha? Lumë që në kontë. E shumë falemderit. Ose ulemi 5 minuta, pas të e shumë gjithë shpia. Shumë bukur. Olin, hajde mëma. Hajde. Hajde mërë figur, hajde. Mëma e ty. Hajde, ulim. Edhe me të gjithi. Kemi si edhe të urat, apo? Si jemi e? Ka lu të qik për imut vështirë, o? Pa që të vështirë. Si e? Sot që me mjenë se kemi fillu punën me vitën me një grupë ekspertës huaj për rindërtimin, për pa disa module të reja ndërtimesh, edhe do vinë pasaj në bashki kanal, kanë shumë bashki. Shumë, ja. Sepse po shofim to teknologjit e reja që janë për ndërtime antisismike edhe moderne, që ka disa teknologi fantastike edhe ishim sot të tjepo të skotone, që janë me një mundësi për ndërtuar më shpejt edhe më në mënyrë më ekologike, kështu që të ndërëvë në pak, po besoj që do të bëjë një punë shumë të mirë, do të punu qdo ditë me këtë punë, kjo tërmeti ka marru për pjesën më të madhe të njerëzve, ka fillu jeta normale, ka fillu prap vullahet e kazanit, po për mua fillon tërmet, marron tërmet dita. Në kuptimin që me këtë punë kjo është prioriteti kryesor, çdo ditë kemi një takim në mëngjes për tërmetin, një takim darje për tërmetin. Pasi gjatë ditës si janë gjithë ata që janë të angazhuar që punojnë. Mbar zoti shnet që ti bëni këto punë. Edhe ideja është të gjithë ti kthejmë në shtëpi më të mira se ato që kishin, siç siç e patëm. Plus që kemi edhe këto në zonat e mëdha që do ndërtojmë në Tiranë, edhe në Durrës, edhe në Laçë, edhe kudo. Shkollat, spitalet, kështu që kemi gogja punë, po dhe dalim. Lumshin ka. Dhe dalim. Si do moment? Shumë faleminderit. Ka qenë shumë të gëzuar. Edhe fatin tëm e fatin gjithë të shejt. Që bërë shpia bukra të imi. Ka qenë goditje shumë e madhe. Është i dëmshu i madhe, po. I kemi marrë masa dhe besoj dhe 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 dhe
shkojmë Gjerbani, do të shkojmë në Bruxelles prapë për para, sot vjen ai presidenti i këshillit, do flasim për të punë, kështu që po bëjmë çmos, po bëjmë çmos që të kemi sa më shumë shpejtësim për punë. Po duhet pak duhet ngu, karamele zana. U karamele zana, ka ndalë prapë? Po, ka ndalë, e ka bletë kush brandin. E ka marrë dikush brandin, të me ka një patentu. Nuk po kemi dedurata për këtë. Nuk kanë dhëj i notë në fjallë e kur isha... kur isha... për karamel. Në lice e punë. Bëra një vjesh për karamel e zana. Për ishte vjesh këshu... me pullë. Vjesh e... degenerume për kohën. A një t'i gjetu të dy kohë që... Ajde, Steven, luar. Merë në gotë dhe një gjopë, se di. Shpiti. Bërë një dhe një gëzuar me të që gjeni. Ajde, gëzuar. Gëzuar. Edhe të keni jetë, shëndet, me kalamajt, me nusë, nusë e të ketë mira, me? Shumë. Shumë të mira. Shumë të mira, dhe. Por po gjyshe 8 herë. 8 herë gjyshe në një për libre mesë. Por një ma të punë e atë punë e kanë bërë për vetë vetë, po ti në rejtje në nusën. Në në respektoj. Zuar. E këzuar, ju me këzuar. Falemderit. Zuar, të rojnë një për mesë e një që. Në nga nëzë dhe ju rëshme. Ardit, bravo të shumë. Falemderit. Edhe ne që dojmë të përmderojmë duke nga kompania, sepse për ne ishte një detyrë morale, sepse ne mundojmë shumë me detajet tona të kryojmë shtëpi të pufitura, dhe neve këtu kemi përdorë sisteme europiane që e përket hidrozolimit me alvitra, ardex, sistemi beton arme me pashal, protektor për këndore të termoizolimit, lebo, dyrë të brëndshme, e kemi shumë të knaqë që kjo shpi ka dalë shumë mirë, shpesoj edhe ju të gëzoni këtë shpi sa më shumë. Dhe neve dhe si kompani kemi marrë shumë vendime për sisteme antisesmike që i kemi futur në program. Sepse kjo nuk duhet të ndodhi më si që ka ndodhi kësaj trade. Kryetari ju dini, kompani serioze tashmë punojnë me Eurocodin dhe pa u bërë ligj lokal. Sepse kanë vetë interesin e një punë cilësore, kjo që edhe tu është punu me shumë cilësi. Patjetër. Jemi shumë njohës. Shumë faleminderit ju. Jemi shumë të maqë, për punë që dhe ndodhë. Goca madhe, do në thosh... Për e kësaj pune, ty që këtë gjithi, që do bësh pas kësaj pune? Arkitekt. Arkitekt. Do bëtë arkitekt e si këto goca? Po, po. Shumë mirë shpi, no? Për e sëtimi do bëtë që do bësh? Ngrof. Ngrof, është ngrof. Që do bësh? Shumë ngrof. Ajo do bëtë policë, Stime do bëtë futbolist. Po ne, ore, futbolist, dakord, po... Zanot ati. Shkollën, zanotin, se futbolit me herët. Vogër shenë, rejo. Kemi dhe durata për kalamajt që sot dhe gjithi, po? Kjo është për gocën e madhe. Po Jasemin që do bëtë arkitekt. Habe, habe. Alea, Alea këtu, po. Alea është që. Beona. Këtë e habi njërë? Habi njërë këtu? Habi njërë këtu. Habi njërë këtu. Ima më qitë burata të kryet të gjitë e tabën, që në një që? Bajer që kanë morë ato. A, qire e bujë, a? E kje? Po falem dhe e... Po falem dhe e... E shumë njerë, në bokit ka puqe vërë? O, për të shkoga me trike më... Kurse kjo është një shatë, që e veshë që i gotë. Për të shkën shkollë, kemi super ngrohë. Një kandër dhe rota.
Ma e mirë. Një gjohë mu. Dritë të shumë. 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 Këtu janë tre borë, kërëtarë, janë dy peqë, edhe janë dy këshu që nusët kanë një apsirë gatimi, një apsirë ndë një përtok. Kjo ka qënë pjesa që rrahë komplet, që në datë e njësë një, do futemi të përshë. Stime, shko të rëgoj që këtë që jetit edhe dhomën e kërëma i vendim brako. Hajde këtu. Hajde në të rëgoj që këtë dhomën të atë, ku e kja të krevatin, se e pas këtë bukën e njërat. Sa bukur... Ka qënë gjithë pjesa që ka qënë komplet e dëmtuar dhe ishe komplet e pa banushme, që shërë zotit që nuk e ndodhi familjarëve në shërë tu. Në të njështë qarë damari topës kryetar, mu në mes të dyshe mes. Mirë, a? Shumë. Perfekt. Perfekt. Kishim rrëtë bërë me një fotografi da kemi kujtim të të shkallët. Shumë mirë, a? Edhe kjo balkoni bukur. E ka kishte përpara shtëpia balkonin? Po, kishte. Ktu jemi taku, se vetëm kjo pjesë kishte mbet kur erdha ditën mbas. Edhe pastaj. Do bëni fotografi? Patjetër. Më thara që nusër i kam shumë mirë, kam kanë bërë shumë herë gjyshe. I thash gjyshe i kanë bërë. Po puna është të mbajnë në plëndor. Momë, hajde ni këtu me kredo. Jo, hajde zbresim këtu që të vinë arkitektët mbrapa, që ta kenë data kujtim. Ah, super. Edhe kalamaj. Në fund edhe kalamaj do dalin përpara. Grupi, hajde ne mbrapa. Hajde. Hajde. Bravo. Hajde gjithë grupi arkitektë. Kemi gjithë arkitektë. Jemi të gjithë, jemi të gjithë. Bravo, super. Ma veni mua aty si udhër që mos i marrin gjithë. Dhe me mirë plashin gjithë gjithit, që aji tiki dhe unë dorit e në qikë me ju. Po lartë. E lartë është një papaktiva. Në pashim, kim? A bërë e shumë? Aj, aj, aj. Në pashim. Kërëtarë, më përrit e 5 minuta me familje, e pas të shikim. Falem dhe. Si duke.